përpara kamerës së televizionit shqiptarëve të Amerikës, kemi fituesin e shpimit parë e bukurisë e zonës më të mirë të malësisë së madhe të Verbushit. Si e keni emrin? Olimpia Smajlaj. Nga cili fshat jeni? Nga Broja. Shumë mirë, si një vjetë që ke marrë shpimin e parësët? O, shumë çuditshëm. Në aspektin më pozitiv të fjalës normalisht. Ne jam tepër mirë. Ishte shumë moment ekzaltues. Ne jam shumë mirë. Është krenari jo vetëm për ty, është krenari edhe për familjen tënde, edhe për shotin tënd. Absolutisht. Tash unë gati duhet një se ti do të përfaqësohesh edhe në Miss Albania. Një urim nga ona jote për bashkëngëtarët që kanë në Amerikë. Për ata, më vjen fillimisht më vjen shumë mirë që keni shkuar atje, se normalisht keni shkuar për përmirësuar jetën tuaj dhe familjeve tuaja, por sido që jetë mos e harroni Shqipërinë. Kaloni këtej, shihni dhe logon e bjezgëve për rrugë. Faleminderit shumë për ju. Tash ja bën rruga, besoj si kanë filluar këtu. Me ardhmë mos më ardh bile. Gjithë jemi më tepër. Po i tan botë siç thash në fillim. Po mirë, ti e ke shifër për Amerikë? Jo. Nuk më pëlqen Amerika. Prandaj e pal thirrë aty ne ti. Çfarë arsimi ke? Të lartin për momentin, por do të vazhdoj të masterin. Kam kryer vitin e tretë universitet. Atëherë unë të rëj, përveç se profesionit do fitosh nga shkolla, të rëj që dhe në Miss Albania të marrësh në një çmim. S'po thonë porin, po të marrësh më të shohun, je shumë afër të porit, do ta vjen. Atëherë të rëj të natë mirat, ju dhe familjes tuaj dhe gjithë Verboshit. E zhjith vërbosha se kërnohën në përbot. Mirë pashim. Mirë pashim.